Pas ma teshni. Unë, se ditë madhë, një ditë shumë bukur që kam pas, sigur gjithë kemi pas. Shumë të bukur të fëmijëris që më kanë ngellë në menje, ka qenë kur kam shku për herë parë në teatr. Kam qenë mja 8 vjeqa, 9 vjeqë, gjë t'ju, mi po atëre nuk lejojshin kalamoj, po mos ishin, nuk e di, deri 3 majta, 14 vjeqë, gjë t'ju, dhe më thonë do t'yshe më qeftas. Mami im ishte me shoqet e veta, e boshin shpesh këtë punën që shkojshin, jo në kinema, jo në teatr, jo në opera, jo në Edhe i ditë s'kishte ku të mlete mu, se ishte vetëm. Edhe nuk më tha që do marri me vete, edhe më tha do të marri mami të shi, do dalim me shoqet, po atje ku do shkojmë, tha, nuk do lëvizësh, nuk do bosh asnjë gjë. I thash, ku do ikim, e kurioziteti. Deti fëmijë, dhe ku? Shumë i lidh me mamin dhe me shoqet e mamit. Se ka qenë e re, do më thonë, ku ashtu, mu kam 20 vjetë diferencë me mamin. Do më thonë, imagjino, ajo ka qenë 35 vjetë. Fikse dhe më që kam. 32 jam, 52 shma. Sa kam qenë, s'maj mentesh. Po, dhe shkojmë okej, ku do ikim, nese u takun ato, u nga lunë me pastiqeri, ongër nga i pas, ka qenë një pastiqeri Flora, që morën gjona. Edhe nishat që do iksha me i vend të rëndësishëm të ashi, po ku, po... Kur njona nga këto shoqet e mamit, kishte nëzori biletët. E këmë u bleshin biletat më përpara. Edhe si dhe a bosh ti tash me qunin, jo, po trim mes, po ato s'kan karriget e teatrit, se ishin se cila kishte të vetën. Ha, thoshin se e majmë randi njerë, unë njerë, ato shoqet e mamit me thonë dhe gjithat bukra. Edhe unë vdis qa me ne ke prejni aty, ose, e këmë to, rrisha aty. Mu ma kam pasva një vogla sani grave. Edhe, thoshin e manë qik aty, njona e qik tjera, tha shumë përle, ku po ikim fantazia ime, ku s'fluturote. Shkojmë teatr, i bu nisëm, dolim për e një, shpejt se ashu. Ke teatr, ishte mizë, kupton, me hy njerëzit mrenë, atmosferë shumë, do më thënë, e veçantë. E mora vesh që ishte teatr, mi po disha operën, po teatri kombëtar nuk e disha në njërë, se kjo opera, kur shkojshin, do më thënë, për cilëshin dherë aty, dhe mas ne mate, o daja, o tezja, kur doj që t'ishtë. Më falë. Edhe më fut njona nga këto shoqet e mamit, më fut i ke palto të shi, se asëroja mos të shi, se ishte i bilet, nuk ishte pun bilete, po të ishin kalamoj. Kjo ishte ideja, dhe kishte i palto të gjon, ishte moda e lakuriqa note, se që ishte një që allasoj, e kupto shumë mode bugur. Edhe më fut i mrena, jo. Edhe u futëm, kalum, do më thënë se njerëzit si shtyën ke ajo dhe s'parashifit janë 4 kome. Edhe u futa unë, mi po e duke majtë, dhe del ke hollit e atit, mas ne futesh dhe i gjikë më mrejnë sa e hynë aty, mi po prapa aty së shërsin. Së shërsin totale. Dhe futa unë, e që e kisha shalë një asaj mu këtu. E këto dhe kisha api koma. E ishte me pantalona, këmëtojt. Edhe u kapat e koma asaj, edhe gjithmonë më vje me qesh, ku kitoj se më duket vete si ato qentë që këto kapat. Kur sa po uleshin, e kupton, i ndodhi diçka asaj, që liroj një këshu. U kollit. E ulen, u kollita jo, po u kollita unë aty menim se hapsha padë. Dhe nga i të merë, dhe më thonë që ishte që mu se më ishte thonë të shiku po ymë. Ullëm i disa saj, ato kanë ne gjithë shfaqen e panë këshu. Dhe më thonë që unë të risha në mes edhe risha ke ato këshu dhe dilte pak karrigje këshu nga
nga këto dhe unë risha aty. Kur pas shfaqen, pas u hapa e perdja, filloj shfaqja, unë isha kështu ma gjepsë fare. Cila shfaqje ishte? Isha, ku e maj menun? Ku e maj menun? Ishte ka pak që si Shka figur. do t'ishte kjo, duket Luiza Miller i gjo e tillë. Okej. Dhe... Ishte, do më thonë, mundu kështu, si o hap një gjonë teatër kuklave kisha shku, sigurisht në shkojshë. Po isha mësu me i pa me kukla, kupton? Ato pejnë nga lartë. Filloj gjysa salës, qaj, boje, nga shfaqja, unë si që shfaqen fare, unë që qaj njerëzit, e kuptoti, edhe si së mpa njeri, që ishte, okej, si ka interesu njeri ju me mpa, po ajo adrenalina asaj, njeri se mund duka e skina ku dijon, si me thonë të shi me pa Manhattan, aqë madhështore, aqë ku dijon që. Është interesant, a vetë do jesh aty pjesë. Emocionet, po themi, ishim rritë e zemra si zokë, se shifsha njerëzit ne, thosha që do nodhi kur të marroj shfaqja të shi. E këmdo, se ishte edhe kjo pjesa. U qunë, kur u qunë, në mami futu, shoqja tjetër e mami, futu prapë, randi futu të shi, se do dali, me kuptoti. Edhe i thashe saj, i thashe, do bësh ma, do bësh. Qëra? Nuk do bësh më. Së fullit vogël. Ajo ja ka A ke njëjta shoqja jo? Ha? A ke njëjta apo tjetra? Shoqja mamit. Po pra, ajo pra... E njëjta? E njëjta pra. Tash ose njëjtën e një tjetër, shoqja mamit. Dolëm. Kur dolëm pastaj në dosha me si ndahen to, unë ndahen ke sahati aty, njona mori rrugën e vetë, tjetra me kupto dhe me gjithë një shoqe tjetër, pastaj kishte rrugën mami për në shtëpi që ishin. E tu e ca se i. Ajo, kam qarë 2-3 ditë rejtë për të për atë kapoj. Shumë e dhimbshme është. Ke shumë. Jo, Dhimbshme se e ke përjetu keq. E kam përjetu keq, me të ndërë. Tjere... normal si mund të e... Paktën se kam pas fajin unë aty, kështu. E ki qa pëlletoj atë farë, më falë, në fakt. Dhe ato fjalimin që kishë Albano aty, dhe i mora se i kam e i grujt aty. Edhe, kur shikoj aty klapat e gjërat e gjitha me rrë, shikoj aty që i kishtë thënë, se kam gjuar farë vetëm e gjoj e vërë. Apo jo, ka njëri të kundërshtoj këtë martes? A, Big Basta, e kishtë shkuartur aty, ja. Se pastaj po i shikoja me se asgjë s'kam gjuar që atë është Albano. A, dili? Jo, Nena. Po, unë si fëmi e kum pas nonën smut, do më thonë pej që shumë vjetë, do më thonë që është smut. E ka pas astmen, edhe sheqerin që i ka halasat. Edhe kur e kap këtë, do më thonë shumë keq, i biket fikt edhe, do më thonë nuk e di sha është gjalla që është mo. Edhe me një kohë, hajde. Se mua dhe. Sorry, tregon një histori. Ne, se kanë kap emocion. Tregon një gjë tjetër. Niko? A, veni, Syze. Është okay. Jetron. A do ta vazhdoj ti dikush tjetër? Po, okej, hajde basta. Sa të qilë thon. Okej. Tani edhe kjo, kështu, në i farë formë është kështu që me ta ndryshu jetën. Se kuj dihet, më mos ishim këtu për shumë, po të ndodhë ajo që do i tregoj. 97-a ka qenë të merë. Rëmuja. Plasën rrethet janë në fillim, pastaj e fundit që i rezistoj ishte Tirana. Po Tirana i ka pas një javë të frikshme, domethënë të pabesueshme me ato që ndodhën. Unë s'kam qenë në Shqipëri ato. Edhe tani duke qenë se mami dhe babi im kanë qenë gjithë kohës në punë të restoranti aty, me ato hallet, me ato sikletet aty normalisht se vinin njerëz, më thetë thashe, që donin të bonin kështu trazira aty për me vjedhe, për me bo, a kuptoj ishim. Edhe unë normalisht kam një të nona të gjyshe, që ishim pak të më të sigurt.
Edhe një ditë, një nga këto ditët në atë javën e frikshme në Tiranë, merr vesh babi që nga ambasada amerikane do niseshte helikopteri që do mamen atë lajmin e famshëm. Edhe kishte pas nda menin që do niseshim gjithë për Amerikë. Do me thonë unë, motra, babi, mame. Edhe ka ardhë në kom, se në shpinë të non kaqet, po do më të paldi me kolona, edhe shpia nonës të shkolla lidhja për Izraelin. Pra normalisht nga rrugicat, shumë afër. Edhe më ka morë mu, se motrën e morin fillim, mori mu, edhe duke i rane nga hujqët aty mbrapa. Edhe bite shi plumbash. A mos shi, na kalonin plumbat kështu, do me thonë në për shtyllat e korrendit, mamen ato shtyllat e vjetra ato të betonit, ato ting, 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 bonin kështu gjithë kohës. Edhe na vjen një gru përpara, edhe i bërtet babit dhe po qa po kështu, ku e kanë nxjerrë çunin? Do ikin në Amerikë, po një babë. Edhe i thote, po qa flet me njëra humbi krahun aty në pazar, do me thonë, ishte të merë. Edhe arrim në shtëpi, nese kemi qenë shtëpi tjetër aty, do me të shkolla kuqe. Edhe arrim në shtëpi, edhe bohemi gati e gjitha, vetëm kur na vjen lajmi ishte nisë helikopteri. Do me thonë, e trisht atëherë se u bëm keq, se normalisht ishim prap që do... Nisja më falë për atë pjesën ndërprerje. Helikopteri që? Ambasada amerikane kishte nxjerrë lajmërim që do nisnin helikoptera, do merrnin njerëz kush mundesh të shpëtonte, që t'iknin, do shkonin në Itali, në Greqi dhe pastaj direkt për Amerikë. Shtetasit e vetë. Jo, gjithë qa ishin kështu, do më thonë që kishin mundësi gjona, me kupton? Okej. Edhe nuk e kapëm do të helikopterin. Do më thonë, ta kishim kap helikopterin, unë tani dhe isha o në Ameriko me në event tjetër. Kështu që, po, të meri që kam përjetua të ditë, edhe unë dhe babi im që e ka përjetu 3 fish, se normalisht është përgjithësi shumë e madhe. Ishin e Brazila dhe humbja helikopterin. Të meri është i pa përshkrushëm. Ishte të merë. Shumë kanë vdekë nga këto pluma qërë. Shi pluma, aty ka qenë shi. Plumi qërë. Di se vjen. Ishte shi pluma shumë. Kujdes. Vjen pali. Shumë mirë, nuk është. E gjumë dikum tjetër. Quhet plum qarë. Nuk e din nga dirë, nuk është nga ka drejtu. E kupton, nuk ta ka drejtu, pa e ka drejtu. Do me thonë, Andueli kur ka lindur kështu, ka qenë doli ligji që duhet të kthenin gjithë. Edhe ajo historia që tregon Dueli, domethënë është kur ka dalë ligji me i kthy të gjithë armët nga çka kanë mbledh 97. Shumë ka qenë një armë në dorë. Çdo njeri Në çdo lagje për shkak të Tiranës vinin me maunën mëngjes, edhe zbrisnin me një armë. A kupton? Po me kurs kemi pas armë. Po ishte të mërshme. Ajo dita ajo ka qenë... Po, qa kanë treguar isha jashtë. Unë akoma e kam atë zhurmën e betonit e atyre dhe ato shtëpiave me qerpiçe, kështu që ishin kështu. Kur pa dal gjithë kohës. Ishin t'i qu. Se harroj, nuk e harroj ato ditë. Ta e plumbin në çdo sekond mund ta pësoj. Kam pa Edhe filmimin YouTube viti ri 98 si më duk të dagu. me plumba kështu me... Ka qenë e fort fushar. U dru komisariati e fushar, o Big Boss ka qenë qytet, po doli që me qenë pak ma larg qytetit komisariati, nuk e di pse. Edhe si kishin bë komplet atë transportimin e gjonëve, kishin lanë, le themi, maska, kishin lanë shkopa gome, kishin lanë, shu atin, ca rafte ishin të pa hapuna me pranga, me gjona kështu, kishin pa lanë policia, kupton. Edhe komisariati tjetër i kishin këtë si gjanat e reja, i kishin do me thonë një, si me gjenat jem kodër, komisariati tjetër. Kishin shku qua dhe i marrë shi negra. I marrë shi negra një komisariat. Pra mirë, pa, është, qiko, që anodhi 97, më shumë s'kisha ide, as për armë, as për... As i gjo, 97-ën, kur dinin lajmet, ishte të mërshme. Pastaj, sikur u vetëdisun shqiptarët me tragedinë e Otrantos, që ndodhi atëherë, dhe me thënë aty, sikur u zbutën pastaj gjithë shqiptarët, se ajo ishte një nga trageditë më të rënda që ka ndodhur ndonjëherë. Po 97-a është një plagë e cila urojt mos përsëritet asnjëherë, po
mos harrojmë që edhe sot e kësaj dite po bashkëtojmë më shumë nga ato që kanë qenë aktiv në atë kohë. Po patjetër. Kështu që ajo ndryshoi, po mendoj gjithë rrjedhën e ngjarjeve pastaj më vonë. Ajo nëjse në herën vesh. Po, do. Lulen e diellit komanda kryveshin. Po ne sot s'kemi ditën. Jo, lulen e Po e di, po tregoja ngjarjen e trisht, pra, se kam qenë fëmijë. Me çdo gjë. Edhe Po tregoja ngjarjen e trisht, domethënë kam qenë fëmijë dhe të përjetoja atë lloj emocioni aq negativ. Ishte, domethënë ishte tmerrshme, se presupozoi që shijoja fëmijërinë, apo kupton? patjetër, është tragjike për një fëmijë tash. 11 vjeç. Dhe baba jam ka bashkuar ja patën për mi. Ka histori të trishta. Që mos me i hy këty në tragedive, vdekjeve që kemi pasur. Basta, kur pa dal ky ligji, 1000, ç'është kjo, 901, ç'është? 1001 për tokë të burr. 7500. 7501 fal, po kujtoj. Ç'ishte? Sa ligj. Ishte ky ligji kështu aty dhe thot doli lajmi për shkuar marr tokë. I thot Pashallah. I thot doja bob. Dana. Më largo pak më vonë, më largo pak më vonë. I thot doja bob, a din hajde lesh thot se ashtu banami. Se ju jeni shtëpi e madhe dhe përfitoni goxha tokë, se merrshe për frymë aty ishte sa më shumë tishit, tash më shumë tokë Ajo e merrshit. dëmtoi Shqipërinë edhe sot e kësaj dite Ka shku ajo baba. u dëmtua. Ka shku baba ka zonë në 1000 metër tokë, azi sa vazon aty. Ndërtoi një kolibe druri. Po në xame. Jo, e zu tokën, edhe ndërtoi kolibin e drunit. Dhe rastisi domethënë që ne ishim kthyer fusharës, domethënë ishim kthyer prapë në kryqëzi sepse do të me orë tha me ta do shteti, a din. Nuk pa kur ndo toka nuk pa të më çollu aty na. E gele pa tokë në lesh, po. Edhe ka qenë mërzi e madhe. Që morëm një kamion me drosë. Nëse histori e trisht normalisht. Po patjetër. Atë për Po kokë. pastaj politika është Tira. akoma më Jo, a di ku e kam fjalë, domethënë, ne për shembull unë që jam brezi që fëmijërinë kam pasur jo kështu çfarë shpari që për shembull me vërtet më e mend me diell, apo kuptoj gjithkohë, sepse kemi kaluar shumë mirë, aty kemi qenë të tarasat. Jo si kjo e diti për shkem të folë. Domethënë ishte si ma jo se u përdjell diçka që Me gjetë komshiu. me gjetë komshiu jashtë, po kuptoj se ishim ato të mitë kanë qenë punë për shembull, ne hanim të komshi dhe flenim aty të edhe anasjellta, sa kuptoj vinin te ne. Po pavarësisht kushtet kanë qenë minimale në sensin e shtëpisë, po ta kam llafin nuk e kemi merituar nas si lloj momenti atë lloj familjerie që pasoi pastaj. votë për ata që rriten në mes të lutrave. Se nuk e kemi merituar. Se kemi merituar fare. Vazhdoj neni apo? Jo, do vazhdon nene. Qatë pjesën që ke shtu e vazhdu, më thonë mas qasoj ndodhije që ka ke, e që mami në spital edhe e nalën në spital. Më thonë qatë ko ka nejt 2 vjetë, po me ndërprejmi në spital, më thonë 3 muj, 2 muj, ka pas vazhdimisht me shku, se nuk më ishë mja gjitë sakt se që ka. Edhe i kum pas dikon 13 vjetë e gjys, ku mu ka dasht që thojmë më ka ra shpia mi krysi, e vetë mja femën në familje, e kisha motrën, po e ish shumë e vogël se one. Fëmija i dytë, vllai i madh nuk ish me kuzhinë, me punë, me këto. Edhe më ka ra, që me thonë që atë ku që o ka mami në spital, më ka ra me kanë përgjegjse për bukë, për roba, për pastërti, për gjithë shka që ka pas dhe më thonë shpe, edhe si fëmi e kum përjetu shumë keq, se s'kum pas ndim për njerëzve, për familjarëve, për gjithë kush në punë të veta. Më thonë qa që vogël jam kanë, sa që kur kum bo bukë, mu ka dasht edhe karriken me marë për me mrëj pjesën e lartë kuzhinës. Kështu që kjo është një histori, një pjesë e historisë që ka e kum përjetu keq. Dhimten e nanës, mungesën, smujën e saj. Jo. Inshallah i kalon mamit. A kalon. Eran. Trisht kam, si çdo ju gjithë kanë, në kupton, po janë fragmente shumë Shkurta. shumë të, do më thënë janë spontane, nuk janë të qëndrueshme në kalamoj, dhe se i kalamoj trishtohet edhe kur Me i të drejtën ato të qëndrueshme të tjetër. zdeshëm me i prek, se janë shumë Dhe, që... ja, Po që... po ma me kam qenë edhe qik fëmijë që
Të rregullon mikrofonin. Qa zemë? O, gojnë dhe, më gojnë dhe. Po të boke ka atë. Besë, kam pak fëto të marrë pak të Ama merë edhe një shtallë mu e kom bisa në lukë. Please, addio. Na e pa dhe mboj djallë të zhive së netë. Sa vjet i kanë? 15-16. Kur sa raj. S'ko ke kanë fëmijë veç? Jo. Qa flasë kjo ka mendin atje kjo. Po le punën vetë, bëj punën vetë aji. Let bëj punën vetë. Po di ti qa bërë? Kurse lë tip se ta lër ajo. Po s'po më flasë këtu jam, do po flasë Unë gjë. të dëgjova. Po qa të gjoj pa të ti se lirohesh. Ta mbështeta dhe thash po, asu nuk e të bërështë. Dalla. Hajtë atje, hajtë. Hajde, Eran. Ne kisha kam qenë shumë, i kam pas prindë të nda. Hajde. Edhe, por Qysh po të martohet me babin. Ta mu martu mami me bur tjetër nuk qa. Bravo. edhe ato nga shkollë, du të kem qenë klas 4, i gjoj t'il, klas 5. Fillova çdo gjë nga ajo, si thush që isha mësu me i pas gjonat që kisha nevoj, kisha dashuri shumë, si thush nga gjitha palët, nga gjitha anët. Mi po ishte edhe situacioni politik, si thush në Shqipni, që jere në sa vite në i këshu, u bote në i kongres, fillojshin, e kuptoni, gjujshin këta njerëzit që ishin me biografirat këshia, me budalliqe, do më thënë. Edhe për këto arsye, shpesherë, do më thënë, u ashpërsote lufta klasave, u distancojshin dhe i qikë, si thush, mami me babin tim për t'u marrë vesh për gjonat e mia. Do më thënë, ishte reakcion pa lidhje midis nesh, po i detyrum. Dhe në shkollë, unë duke shifsha i gjo, kam qenë shumë të shifsha i gjo që e desha për shemë, po themi në atë ko bojsh fjalë për këpuc sporti. Këpuc me taka, këpuc sportive. Dhe ishin nuk ishte, i dyqon sporti ishte më Tiranë aty për balë ku e ke pas shpinë ti që ka qenë ma po madhe, ka qenë ke mrapa Pallatit Kulturës, gjitha gropa që ka qenë, din se dia ku ka qenë Disco Albania dikure. Ajo ka qenë, aty ka qenë ma po madhe, ka qenë dyqoni sportit, të që baptore gjona kështu. Edhe aty kalosha shpesh me mamin dhe i kësha vonë syni palë putë sporti, e këpto, futbolli. Me kësha qef shumë. Me i pas. Mi pa ato kushtojshin shumë. Në atë kohë, e kupto, nuk e di, ishin rreth 1300, 1400 lek, do më thonë. Po flasim, 1400 lek ishte gjysa rrogës, po themi, në atë kohë. Edhe unë fillova me boj loj, u mërzit qa me dajat, për shemull, këne nga pjesa mamit, unë ja fut qa, e kupton, i kësha dutri me babin, thosha, edhe risha, i kësha dhe babin. U mërziste mami, pse, e kupton, qa do, qa ashu, e fillova me boj loj. Me boj loj, ta shie, gjukoj loj, po atëre ishte gjogje e desha, edhe marrë më abetin. Edhe këto më vishin në shkollë, më vjen mami në shkollë, e kupton, edhe më sjell pucet e sportit. Edhe unë nga shkolla tashi duhet vite të merte babi që të shkojsha ke babi. Se aty ke shkolla u dajshin gjona, do më thënë, ajo ishte pika e takimit. A pse më fali, ke pas të nda? Po pra. Po. Edhe them vjen mami me pusa, shue do vish, pse më falë ka mërzit e ku di gjonë këshu nga këto gjonat, do vish të ashia, ta plotësova teken. Më okej, edhe i gjumi, po s'laj mroja ne nga babi. E babi nuk ka shumë, po ato s'pyqin do të në shkollë,
e kupton se prit tash se jam unë se zyshat kishin, domethënë ne kishim zysha kujdestar, ka qenë sistemi arsimor ishte Zysha shumë më i rrep, arsimtarja, po. shumë edhe okej, që pyet babi, ne kam unë rritem, neti menja gjithë kohës tash që si kisha thonë babi që s'do vite, ose disha që do vite mamit. Dhe vjen babi, ke shtëpia mamit tash po themi dhe rrite diku poshtë që mos shifshin komshite e njënën tjetër. Ke shtëpia gjyshes, ne nga daj. Edhe unë të lujt aty për jashtë, më kapi babi, hajtë të babi. Pse? Nuk më pritë aty më. Dhe më thënë, si kishe hikë, sa unë kisha hikë që më pushim të madhë, mori leje mami edhe hikëm. Edhe shumë, jo, dhe se ti të me zitë. Po pse? Po i thash, mi mori mami ato gjonat edhe nuk du të vitë, do ri se më vjen keq për mamin. Okej, më vjen keq për mamin. Po, si t'ja bëjmë në tash që gjithë gjonat i ke atje do... Edhe babi, se dhe i e kishte dëshirën, qefin, gjyshja, vdiste për mu. Dhe më dhe gjithë vdiste. E i thash, po të mblesh shah, shah, kuti, po dhe ajo loja shah, kustonte atere, i du t'ishte rreth 700-800 lek. Do më thonë, sa gjysa këpuzë. Edhe babi, jo, ti bojsh kapriqos, nuk ka shkuar njënën tjetën dhe ikën babi u mërzit, e kupton me mund të ikur. E për bicikletës ikur. Mund ngelli menja, aty mas nej ke, se iku babi, më rritë menja ke gjyshja, po në qohem njët natës, 12 e gjys, hap derën, një fus, po nga zogu zi të ashi, si për ke shkolla bashkume. Do me thonë... E unë të shumë. Vetëm. Autobusat, ishin një autobus, do me thonë, deri në orën 1 mund t'ishte një autobus që kishte që merte, që bote kino studio kombinat. Zamoniku keni pas në thonë? Keni pas Zamonik? Ama kishte këto kënejmë duke linja nga këto, nga Durrësit si tu që ke nga se nuk ka qenë dy ka deri ke qëndra, ka qenë këshu. Shkon të linja, po. Po ti gara me 21 shi. Jo, mama. Jo, më jo, nga Po jo, mama, e ke stadiumi që mëse, e ca drejt, nga rruga Durrësit, ke stadiumi, thash. Nga rruga Burgut, shkollë bashkume lënë. Ja, nga, jo me ka rruga Durrësit, tamam. Kalone. Direkt deri ke banka. Deri ke banka të prit autobusin aty. Hypin autobus. Shifshin, e kuptoj, njerëzit ishin gjithë atë unë i tretë, do më thonë gjithë për gjumësh, për këshu. Si tush asë se vete njëri re, do më thonë që bukë kalamoni për le më qinash. Hypa, mi më zënë gjumin në autobus. Më zënë gjumin në autobus edhe në lëmë fund kino studio autobus. Do më thonë janë 3 stacione më një. Po kë shoferi me që dojë mëllë të autobusin, që dojë qote, ku dojë qote. Dhe më vjemë, o qunë e të hajde, ditë se e kuptoj se isha në i qunë, varit e neqët, e kuptoj. E kam menja atë shoferin, si tush në, që si ishte atë sjellin. Do më thonë, asë mos me të pytë, do më thonë, që halli ke, ku Po i ke prindrit e këshu. Se vetëm. Fare. Po më boni më kështu, se do ikim shpia, kino studio ishte stacioni funit. Në Tiranë, në Tiranë. Edhe, dola unë, po orientosha ku isha, okej, kino studio në disha si zonë, Që më kujton një film të shqiptar me këtë që... Edhe nuk disha ka t'ja fuqa aty, qente rrugës, në funi qytetit ishte. Shtë di që a thua të them pas... Edhe më gjemoj qenë, ja fuz vrapit dhe futem kënej në për nga krau majtë, si tush, tash janë bo, është një televizion në nej tash që është bo. E vrapit, hum në për erësina, në për pallate, qenë një gjojsha gjitha ne,
një të merri modh, në lova me i verë, mësne, e hypa me i shkallë, me i palat që para fabrikat, hypa aty, dhe aty kom flet deri sa u zbar. Kom flet, ku kom flet, fare. E kupton, po rrisha, rrishte zemra. E kupton, ku jam të shi. Po, du të ke qenë, do më thëmë verë, po themi, pram verë, maj, si të shi. Edhe u zbardh herë dhe shkoj në shpi e gjej, shkoj në shpi ke babi. Shkoj në shpi, i bi derës, gjyshja. Si me një, as me e marrë që fare për mali, i thot babit, e një gjova nga mrena, qoni. Ajo asë di, e kupto, babi më gjyshelon, mami normal në shpion, s'kisha mali qoni, shne quni, e njoj babin kështu si në përgjymë, shne quni me mund. Quni, tha, bam, hap derën nona, e një, gjyshe. Kur më pa ashu, babin, kapin qave, e mori, e fute mrena, mu më kapi një qame, po të shi po qasha, okej që arrita në shpi, po imaginoni të shi, ku diga, nuk është se do më vriste njeri, nuk është se do më bode njeri, po vedëm ajo idea që, e kupto, se me kafsh, do me thonë, të hongshin qenë të kino studios, të oshin dikur, nuk të malkojshin. Po edhe në të kohë dhe kanë vjetë fmi i plot, pa e di unë. A ka mund të ndodhe qdo gjë? Jo më për... Jo, po flet për i kohës kanë po flasë, atere ishe i sigurt, okej, do më thonë, vetëm po t'ishte në i manjak, po qëllode, po qëllode sa dushe shu. Dhe ka qënë dhe kohë që të syfni, për që po të shifti një film, me që kam të reguar. Do më thonë, kishte, si të thush, sigurie, ku digjon, nuk është se... E fudu maj me mboni gjyshja pallaqin, se unë vdes për pallaqin. Me marmala. Pe atere, me marmalat me resin. Ishte 6 që babi, u bo keq. E kupto si ke ik. Nga unë atje dhe të shimë fillo me një qasë, se thosha do qohet mami, ma po ata, e kupto si të qohen mjes, janë qu dhe ata s'm kanë gjetë, e kupto ti, do bëhet nomi të shimë. Dhe i ku babi do ikte në punë, s'kishte rrugë tjetër me gjyshen unë. Në autobus, që gjyshja ke shpia e mamit, ke gjyshja tjetër, si më thonë. Shkoj aty, i thema sa, jo, nuk do dhe, jo, tha, do hypi sipër. Edhe hypi sipër, nona, shumë, kur më pa, no, qa ke, po, hajde mrenë, okej, se... Aty është bërë një bised, midis aty në të dysheve. Mëse bërë se si me thonë, që unë, në më thonë, jam në më thonë, e kam menë çdo një leksion për jetën. Në që se problemi ishte që kisha ik nga shtëpia. Do me thonë, sa i sigur, isha unë aty mrenë, për këtë gjonë që ishte bo, dhe gjyshja, fillun tuke diskutu të shi, o do rrim me ju, o do rrim me ne. Më thonë, se fëmija së mund të lëvizi sa ne kënej edhe kur... E kupton. Unë isha, po them klas 4, pra kuptojsha shumë gjona tjera nuk i kuptojsha. Edhe, më thonë, të shi, ku do me nejtë? Në kupton, do rish ke mami, a ke babi, po nga ana tjetër gjithë loja ime ishte desha i gjo e kisha, si tush ato benefitet që përfitojsha. Edhe mu desh me vendos. Do më thonë, mu desh me vendos që do risha o me mamin, o me babin për gjithmonë. Ma bon këshu, do më thonë, edhe nuk vendos qatë dot. Edhe moment, thash, nga që më vite keq, se nonën nga mami, sigurisht nga babi isha i lidhë shumë, i desha të 2 gjyshet, e s'dosha se të thush të kisha këshu kufizi me gjona, mi po ato e bon këtë, me më friksu mu, se disha që ishte puna për me më friksu. Edhe thash, do rri me mamin.
Okej, ke gjyshja mamit, ku ishte, shumë mirë, tha nona, ikin. Më rritë menja ke babit. Shimi, një javë, deri kur e shoh babin në shkollë, vjen ditën e premte ka qenë. Dhe më vjen me I kuti shau. Këtë dhe shkollës, ishte morë, mos, ta shi që të bëjtë. Dhe Për qatë dhe ti që ki lasdrum kështu kërkesat nuk mbaroj. Jo, takova me babin, edhe babi më tha... Shto kujt nga kam vetë ka një vetë. Keqin babi do të mere shaun, e kupton, por nuk do vish, nuk ta jap, do më thonë për me marë. E kupton, për ta jap babi, që kuptosh që nuk ka gjë që nuk plotësohet në këtë jetë. Duhet që ti t'jesh I vendosur për gjërat që do. Kështu që mos e bëj me këtë, sepse na çorienton gjithëve. Domethënë maj men si sot këto fjalë. Më hypi mbrapa në bicikletë, më la ke gjysha, ke mami me fjalë. Edhe hypa unë me shamës, aty me atë sha unë loshin gjithë çunat e zoguximës, si lushin dhe për pallatën dhe për gjona. Edhe atëre se tush, se ka qenë javë shumë e trisht për mu që si atmosferë, si... Edhe nuk bona më kështu, lojna, gjona, dhe më thonë. Pa momenti e vështirë ka qenë e vendosja këte... E ndeve. Ja, si ishte nevoja, si ishte dashkur, se ato kishin komunikim, e kuptohet shumë normal, se nuk është se undan për arsye e kupton ti karakteriale ose ku digjon. Por undan ti imponum pikërisht se njëna familje ishte me pozit me gjona, tjetra ishte me knega babi ishin tradhtar kombi, qas ishin, e kupton, gjithë zeza. Edhe ajo pjesa që trondite gjithmonë isha unë që dësha me përfitu, për se kuptojsha pikërisht se këta s'kishin dhona si herë me kuptu, që gjërat nuk janë kaq fëminore si tush, kaq rehatsa, okej, ti këshu dhe... Po më thonë, kjo është njare këto, pusë të sportit edhe shau që më kanë ngellë, si tush në... që jam e një që kam bo pa drejtësi ndaj tyre, ndaj mamit dhe babit, kjo është paka shumë ajo mesazhe, se thosh që... Në fakt, ata kanë bërë një... Si jam trishtu shumë. Si do që tjetë punë marrëdhënie e të rriturve, për shembull, fëmia s'kam pse të kenë ato hundët apo jo unë jo ti. Hatëri fëmijës e luan atë komunikimin. Jo, po mos më mungonte kjo, po unë përfitojsha nga kjo. Në një sens, unë se kuptoja, okej, sepse ishte dhe ajo pjesa në shkollë, pastaj që isha, mund të thoshin që unë I beut në shkollë. Sepse e kuptoj, kisha dy, mami im për shembull blete copa, nuk blejsha unë pantalona në pazar, si të shenë shu. Kurse nusja babit, mami tjetër, si me thonë, ishte roba qepse, stiliste. Edhe ajo qepte, mami blete, do më thonë, unë isha I vesh ma bukur nga gjithë. Do më thonë qaj ishin, edhe që nga çantat e deri gjonë. Me gjëra ekskluzive. Do më thonë, e kisha atë vëmendjen, e kisha atë gjën dhe kur nuk mu plotësote në gjë dhe gjithë shoqet që kisha në klasë edhe në shkollë, kur doshin e gjë, për shembull, mu referoishin. Dhe unë bëja shumë edhe si Robin Hood, si, e kupton, për ata ças bojsha, domethënë. Se gjoja e kisha mundësi, nga që isha çuni vetëm, kuptohet. Po domethënë I kam kuptu gjonat kur bëhesh I keq shumë kollaj që atëre, kam pas një mënyrë për me na I shpjegu gjonat që bëhet. Se kam po dhe blolli që kështu tjera që me shokët për me... Po, kjo ishte paka shumë e se këto tjerat janë s'kam me I tjera. Trisht, unë s'kam në gjë kështu trisht, po e kam vetëm një situatë që e mbaj mend, si fëmi që kam bet në kokë. Është babi, 93-shën, me një atë shtimin, aqën e babit në realitet, u thënë për në Kosovë. Në atë ko, trazirat e lutave, situatat kanë qenë shumë vjetë. Edhe pa dashje, del në rrugë një fëmi.
edhe e shkel një fëmijë. Kush? Babi. Babi e shkel një fëmijë edhe normalisht që burgoset babi. Po ai fëmija ka dalë në rrugë që në autoban. Nuk ka qenë as shpejt as kur zhëng në përkat tunde si është udha e Kaçanikut tjetër. Aty i del një fëmijë, e burgosin babin. Edhe ajo ka qenë gjë më e trisht për mu që e kujtoj si fëmijëri, e vetmja gjë e keqe që më ka mbet, po e si thënë viti i ri, bash ishte koha e vitit të ri. Ndërsa në gjyshin e babën e nanës, i kam pak ma fanatik, ma fetar. Edhe nana në atë kohë, tërkohës tu marrë me advokate, tu thunë për Kosovë, me këta gjën për lirimin e babit e me të shkume në për gjykata e në për gjëra. Pra lidhet pak me humor, kjo edhe pse e trisht, gjyshina rintena me gjyshen, edhe gjyshja me nanën të vrapu gratë mas punës babit, ky gjyshi dështet në arruën e vetë. Unë shkoja në Foshnjore, vlezërit në shkollë. Edhe ai nuk feston të vitri, se ishte fetar, dhe musliman nuk feston në vitri, nuk vendon të brefe. Po, e vërtet. Edhe ai gjithmonë e kishte agjë, ndërsa ne kebabi gjithmonë jemi ritme me festa, me vitin e ri, edhe gjithmonë e kujtojat si thot fustanet, e gatimet, e paqetën, e pemën e vitit ri. Edhe i gjithmonë ishte kundër pse e vendosnim në pemën e vitit ri, nuk është festë muslimane, pa e më kuta. Po ai ngrati për na bë qefin neve, se na runte neve, e shifte se sa të mërzitun ishim fëmijë, se kupronim algje baba mbur, edhe si djem bajmen njëte murat pemën e vitit ri, kështu pemë originale, e vendoj me një saksi, e zbukuroj, e regulloj, është për na bë qefin neve. Edhe më qonte mu në Foshnjore, ku të thëmë ta lidhi me humor, edhe mi krehte flokët, ishte burr, të mi kreh flokët, mi shkulle flokët, unë se lehet mi kreh flokët, edhe një ditë të mlastu, unë shumë e mlastu me kom qenë, mi i prapë, se lehet mi kref, një dit lodhët, a i të vymë ta ja, këmu, të me ref të më për asë kësëm në ti. Edhe filloj qaj, une ulem të shkallët qaj që e thëmë, kompa, po misafiri i tref zotin e shpis, kompa. Gjyshit ti? Gjyshit. A i s'pyt kem të madhe të vogë. Gjyshit dhe me këpej nanës, a i shpitem gartë, a i në rinde. Kompa, ama, misafiri i tref zotin e shpis, kompa. Ajo ka qenë, si them, më e trisht burgosje babës, po shqyqyrë Zotit që mas 3 muje u liru, e na u kthye harmonia, lumturia, vetëm ajo atë fotografi e kom si fëmijë, diçka të keqe. Po. Shu kreti kom mira. Man sa një që kur fokusohesh edhe kështu, humbet, krijon një lloj. Tani unë nuk vi nga një familje e sistemit që esha deklasuar për hir të gjysheve të mi, që kanë qenë që në 1920 funksionar e më tash, po kam një histori të trisht në lidhje me këtë në momenti që kam filluar shkollën, po do ta lë këtë në moment rrëfimi, mund ta them. Okej. Base në një moment tjetër. Kurse po ka lënë gjurmë ajo gjëja të dramatike, si të thuash, një jetën time. Kurse histori shumë e trisht për mua, që më ka dhëmbur në shpirt, ka qenë humbja e, domethënë, ikja nga jeta e gjyshit tim. Se kam pas një marrëdhënie shumë të bukur, ishte shumë njëri i dashur, shumë me gjithë neve, po unë isha më e vogla. E u smur pa pritur edhe në spital humbi jetën. Edhe kam qenë diku klase e 2 kështu. Edhe prindrit nuk na treguan që do shkonim për këtë gjë, po na veshën si fëmijë edhe shkuam ke shtëpia e gjyshit tani. Kush e dinte çka kishte ndodhur, nuk na thanë që vdiq, domethënë, mbase këtu është dhe një lloj gabimi i pritjeve, se s'dua ti gjykoj fare, pa ata e kanë menduar ashtu mos na trëmnin, si thuash. Në momentin që kam hyrë dhe kam parë shumë njerëz, sigurisht që
Beta pak, po dëgjova ulërimën e motrës time. Tani unë shkoja, si fëmi, do shkoja të përqafoja gjyshin, e kupton? Për shikoja ato njerëzit, pash sigurisht edhe gjyshin të shtri. Hera parë një jetën time që shikoja dhe arkivolin dhe jam shtarangur, po as njeri nuk e kishte mendjen ke mua, e kupton? Edhe se harroj, ai kishte një baçe në shtëpi, se beta unë tani, klase 2, dhe kam shkuar ke baçe edhe ula poshtë një kumble, qa ka qenë, edhe vetëm dridhesha. Ke parasysh se nuk më besoj kjo gjë. Plus edhe motrën kam pas një marrëdhënie, e doja shumë këtë motrën e time, dhe ulërima asaj ke mua Deporton. më ka mbetur kështu si për gjatë shumë kohëve në mendje, si kuj. Gong. Një kuj, gong, edhe në ëndër më dilte ajo ulërima, ajo dhimbja që psoj ajo në atë moment, dhe që sikte, se pash komplet skenën tani, që sikte nga këmbët aty të që sikte, ulëriste dhe kështu. Kurse pastaj dramatike, me që jemi ke dramat, ke këto, ka qenë dhe i moment tjetër kur e vogël kam qenë dhe atëherë, diku klase parë, kështu. Një komshiu im punonte me maune. Duket se ja kam tregu mamës. Duket se këtu kemi, nuk e di, se di. Mbase, mos më duket mua edhe lozëm në me kalamaj, aty në lagje, po lozni. Unë shkoj në shtëpi, mi po gjoj prap një ulërim e madhe, ai ishte shofer me maune dhe pa dashur i jep maune, si ndjetro nuk e pa. Qa maune? Mahuna. Kamion i madhe në atë kohë. Transmetonte inertet. Shleper. Nuk e pa këtë. Nuk e pa këtë. Trak. Doli ja me ulërima aty. Dola unë si fëmi që të shifja qalë, doli, po qatë shifja. Se ndodhe e bërtitura. Unë dola nga shtëpia nga e bërtitura, e kupton? Se atëherë neve nuk na rrinin prindit në shtëpi, ne ishim, për shumë, unë me motrat dhe prindit ishin punë në ato kohë. Iknin gjithë në punë. Ne nga varnin qelsin qafe dhe rrinin vetë në shtëpi, s'kishte kështu. Kam betur si kalama kështu, pa, fjallë ishte një sken e të mërshme. Do me thënë, shikoje një poshtë rotës, diçka që. Po. Të lutem. Qatë ju them? Më prit një 3 minuta. Hajde. 3 minuta. Do më thënë, kishe si film horror, i parë me... Ti ndrojmë I një peshtë. parë me live. Prostata, pra? Ju për mua që isha fëmi, mendoje tani, atë shikoni rrituri edhe baze, edhe po ta shikoj edhe ta shikohem, jo më kështu. Asaj kam plot unë kështu të tjera, po këto janë 2 më të mërshme. Kam plot, janë kështu si... Po këto janë të frikshme, do me thënë. Traum. Që kanë lënë, janë drama. Mendoj ta mbyll me kaq se pastaj do qani. E mos i juna sa i fletores. Jo, jetën e do çdo që kam parë fëmie me asnjë ditë sytë e nuk mi është dhe që kam përjetuar kështu. Domethënë pa emocion. Kur je fëmijë, asnjë ditë nuk kalon pa emocion. Patjetër. Asnjë ditë. Pra ne është ajo pjesa e sinqeritetit të fëmisë, se fëmia gjithmonë përjeton çdo gjë 100%. Nuk ka edhe një karamele, edhe një... Po, këto janë pastaj plot. Domethënë... Disa qatë kujtojnë, në moment që thonë gjithë nga një histori, për shumë kujtojnë gjërat tjera, kujtojnë një tjetër, një tjetër, një tjetër. Ja, unë mu kujtu një trist, mua më kujtua rrugtimi im, gjëra, të më thëmë, po s'ja vlen për këtë moment, thash po të regoj 2 më qa kanë lënë që kanë qënë dramë fare, traumatike, që lënë një ndjem frike, qa ndodhi për një frike. Pytë më Andrea, do kush Golden Eagle as dona?
Pa bëjë dhe muni. Ma ke thënë këtë. Ma ke thënë këtë. Të kam thënë ty këtë? Se përndaj të në shumë. Ja, mu ma ke thënë. Ty të kam thënë? Mu ma ke thënë. Kem qënë kja Edhe Katarina. kam thënë pastaj atë historinë në 91-shën, Dorë, në 92-shën, kur ndodhi ky eksodi Ta masiv. Vondi. Edhe u nisnin këto maunet me njerëz, u nisnin të stacionit tren, nga stacioni trenit. Po. Edhe si tani e maj men që kam sa ka marru filmi Lule Velo Partizani, po kupto? Edhe që marru të me ato këngën ato. Edhe kisha men edhe këngën, e ndërkohë shofim, isha me Dajen duke shku. Duke po shofim kështu një maune full me njerëz edhe e shtyn një djalë të ri aty nga edhe para syve tonë. Kara nga maune, ato të shkretë do në Ka njetë. Po, unë nisin të nga Tiranë, unë nisin nga stacioni trenit maune, që unë mushtin plot. Të merë. Të merë, se unë lidhe në gradë, jona, që po qaj do djali, dhe kupto ato unë nisin. Shit më ndre. O, zot. Do të rëmoj një histori që di që di që mami do thotë që mos e tregoj nga ty nga brava, por gjithsesi do e tregoj se Fol. njeriu nga vuajtjet bëhet më i fortë. Familja ime nuk ka qenë domethënë Ester, rregullon mikrofonin. Po aparatin mikrofon. Po e do këtu lart. Çfarë do lloj gjë që të ketë? Familja ime nuk është se ka qenë edhe aq e bukur për sa i përket aspektit financiar nga familjes time. Gjithë kemi qenë ashtu. Po. Babi im kishte një gurore dhe një gurore nuk Fabrik me gura. Po, që Për punimin e gurit. punimin e gurit dhe kështu, punonte shumë mirë deri në një farë kohë që ndodhi një problem shumë i madh dhe stopoi e mbyllën e tjerë me radhë. Isha e vogël, pra në 9 vjeçare, diku te klasa 4, diçka e tillë. Që në Kopësht kam qenë, siç e thash, një fëmijë shumë aktive, kërceja bukur etj me radhë dhe takohet mami një ditë me edukatoren që para hyj shumë kohë, i thotë po pse se ke futur Esterin kështu kurs kërcime, kupton që rritet fëmia të edukohet me den me kurse, që të aktivizohet pra. Do ta fus thot mami këtë ende kështu. Edhe i shkoj ndërmend që të më fustem në një kurs kërcimi. Kushtet financiare nuk ishin, domethënë aty ku duheshin, mirë po punonte vetëm babi, mami nuk kishte mundësi se ishte smur, edhe nuk kishte mundësi që të punonte, vëllezërit ishin nëpër shkolla, edhe detyroheshin që të punonin ata për veten e tyre. Futem në një kurs kërcimi shumë bukur, ishte babi ai që mundohej gjatë gjithë kohës që të mos më ndante nga shoqëria, se u futëm 2-3 shoqër pra nga klasa ime. Që mos më ndante nga shoqëria, futem kursin e kërcimit, shkoj jashtë shtetit në ansamblin e qendrës kulturore. Edhe me këtë rast gjej rastin se më morën fjalët, përshëndes profesorin tim Fation Sultarovën, koreografin që më ka ndihmuar shumë. Dhe shumë bukur, futem te kursi i kërcimit, aty ishte e ndarë qendra kulturore me disa, pra ishte kursi i aktrimit, kursi i këngës etj me radhë. Këndoja gjatë gjithë kohës këngët e Elvana Gjatës dhe një moment profesori thotë që do ke zë shumë të bukur, thotë pse nuk futesh të provosh. Po kisha siklete kështu. E dija që se ishim rritur në mënyrë të tillë që kushtet janë kështu, mami, babi fliste gjatë gjithë kohës, do mundohemi që këtë gjë ta bëjmë kështu, pra gjithmonë uleshim tavolinë, siç ulemi këtu që bëjmë muhabete dhe mami dhe babi kanë qenë shumë kujdesshëm, tipi që të mundoheshin që mos më mungonte gjë, pra si gjithë të kaloja një fëmijë të bukur me pak fjalë. Profesori që thash mendon që të futem në një kurs këngë. Mundësit nuk ishin aq të mëdha, sa që unë të bëja dhe kursin e kërcimit dhe të këngës, dhe
Mirë po mami detyrohet me babin dhe i thot babi që dua që goca ta provoj sepse jo qefi i prindit për fëmijën e vet patjetër që ta bëj dhe këtë gjën, ta provoj për qef. Kushtet financiare, siç e thash, nuk ishin të mira, por gjithsesi detyrohet, pra vllai im i madhi, fillon të bën punë të dytë. Edhe më mundsoi që të bëja edhe këtë kursin e këngës. Bëhet një koncert për zërat e rinj për fëmijë. Tani unë e dija shumë mirë se si ishin kushtet edhe çdo ditë domethënë duke u munduar mami si shkonin me këmbë gjithë kohës. Bëhet koncerti, ka qenë drejtonte Klaudia Pepa. Dhe thot mami të merr telefonin, thot Estri do këndoj një këngë, thot globi rretullohet. Mbas një jave, thot, kështu që ulu, mëson, thot mua, edhe do vish të performosh. Ajo kishte një pagesë quote, pra aty të kursi, që duhesh e paguar dhe u bën mundësi të bëra në rregull. Tani, mami atë ditë, dhe këtë nuk e harroj, ta di se vdes. Mami atë ditë ka qenë shumë pa qef. U detyruam që të niseshim një orë përpara, që të shkonim te liçeni artificial. Edhe, sorry, duke mos pasur mundësi pra për të ikur me taksi apo ku ta di unë. Edhe, unë nisëm një orë përpara, avash i the mami që po pse iki me këmbë, kupton? Mami tha po, tha se të bën më mirë, tha se çliron zëri, s'dinte çfarë thoshte, ku dinte shkreta çliron zëri. Po, çliron zëri, tha mua, e mbaj mend kemi arritur aty. Edhe ishim ujë në djerës të dyja. Okej, shumë bukur, ishin gjithë fëmijët, domethënë veshur bukur rregulluar. Unë i kisha marrë veshjet në qese. Unë ndruam aty si fëmijë kështu. Unë ndrova, vesha fustani, bukur, hypi në sken, këndoj. Mirë po, tash po m'pjeshe shumë ujë, sinqerisht. Edhe i them mamit që do shkosh, i them të marrësh çik një ujë, i them edhe do marrësh edhe një gjë tjetër, s'po e përmend, edhe thot mami që po këndoj një herë, thot ta kupton edhe pastaj ikim. Normalisht mundësia nuk ishte as për shishen e ujit, gjithsesi. Edhe sorry. Hypa në sken, këndova dhe ndodh që marrë çmimin e parë, pra për zërat e rinj të fëmijëve, edhe gjithë duart trokitën, bravo shumë. Ja, duart trokasin. Faleminderit. Megjithëse kemi dhonë atëre. Mora çmimin e parë, pra isha shumë e lumtur, shumë bukur. Vjen Zysha, Klaudia Pepa, dhe i thot mamit që Istri duhet ta vazhdoj kursin e këngës, thot se siç e pe dhe vetë që dhe vlerësuan gjithë, ishte shumë bukur e këtë mera. Po, thot mami, patjetër, shkreta tani çfarë bënte. Shkojmë në shtëpi, diskutojmë me babin, me vëllezërit, edhe thot babi që kjo tani duhet zgjedhë, thot ose njërin ose tjetrën se nuk mundemi realisht. E pash që po ngushtoheshin gjatë gjithë kohës, pra të heqim këtë gjën, t'ja bëjmë gocës këtë gjën, edhe ja ku u bërë. Edhe detyrohet edhe vllai tjetër të bëjë një punë tjetër, që u munduan, se mami nuk punonte dot, u munduan që ta vazhdoja. Tani si fëmijë që u rrit me vuajtje, sakrificat etj me radhë. Vuajtje, sakrificat ishin të mamit, babit dhe vëllezërve normalisht, mirë po të rritesh e kuptoja dhe vetë që nuk mund t'i rëndoja. Edhe i them mamit që unë nuk dua të këndoj më, se nuk më pëlqen, i them, të këndoj dhe nuk e kam qef, sepse kisha hallin se si do përballonin, pra se shikoja që po hiqni një gjë për të më çuar mua gjatë gjithë kohës. Po shihnin një këmbgulje shumë të madhe nga ana ime, edhe mami po kuptonte, po pastaj e bëra shumë besueshme. Edhe kur e tregon mami këtë historinë të njerëzve të tjerë, thotë kjo ka lindur për aktrim, thotë se ma ka bërë aq besueshme sa që thash me vërtet që okay, kjo nuk e dashka këtë gjë. I them nuk dua të këndoj më, nuk më pëlqen të këndoj, as nuk dua të kërcej më, as nuk dua të bëj asgjë, vazhdoj, i them gjimnazin, kur bëheshin shfaqje, shkoja nëpër shfaqje. E lash këngën, edhe se e pash që nuk shtyeshe më,
Dhe çdo kush më thoshte pastaj që Gjoni për shembull në një moment që do na këndosh këtë këngë për shembull, jo nuk më pëlqen. Gjithmonë e kisha cikle, jo nuk dua ta këndoj, s'kam qef. Pastaj vëllezërit e mi, prandaj jam shumë krenare që i kam ata të dy, që janë detyruar të shkojnë në shkollë edhe pa asnjë lloj leku, pra pa të pushimin e drekës e gjitha me radhë. Si që të shkonte motra pra në kurse dhe ta vazhdonte të e shikonin që okej, këndon shumë bukur, pse t'ja lejmë gjunaf. Janë detyruar, shumë herë nuk kanë shkuar në shkollë prej meje. Babi filloi të punonte shumë punë ndryshme, po e shikonim që nuk po bënte dot, pra se vetëm ai po mbante 5 antar. U detyruan, nuk shkonin në shkollë shumë ditë, rrinin në shtëpi. Po pse nuk shkoni, thosha, e kuptoja patjetër, po pyetja e fëmijën. Po se ja se na kanë bërë pushime, na kanë bërë kështu. Po. Edhe janë munduar, janë strapacuar, dua të them, me Esterin. Edhe të doja që në këtë jetë t'ja u shpërbleja sa do pak atyre 2 vëllezërve edhe mami dhe babi tim. Kaq. Bravo. Se mendon që janë lodhur, janë strapacuar, janë. Janë Se shef si një borxh këtë gjë. E ndjej si borxh moral, me thënë drejtën, moral, se Të detyrë kanë... e di, motra për vllajën, prindi për fëmijën. Familje, tash po trim mendojnë gjithë çka kanë bërë familjarët për ne. Kështu që mos e ngarko veten. Mos e ngarko veten me gjëra e vetmja gjë që mund të bësh. Se mbaj mend, po njëjtën gjë e kom përjetu, kom punu më sheftas, kom bë... Gjithë i kemi kështu historiat, asë njëni s'kemi atë. Si që tregove ti këtë, për shembull, ka shumë si që kanë çdo kush këtu jam po shumë i kushte nuk sigurt kanë. që e ka bërë që në një moshë të vogël për shembull ka shkuar deri në pushim të gjatë, pastaj s'ka shkuar më në shkollë se ka vajtur i ka dalë ku diun të kosisit, pastroi me pemë në lule, të vjeli dardha, moll, rrush, si të merrte 5 lekë, domethënë është një kjo që thua ti është patjetër shumë e bukur për të transmetuar tek shumë njerëz të tjerë. Çdo histori që ne flasim, por mos u ndje e vetme apo siç ata e randi. E ngarkuar. Nga emocioni se jam e lumtur që i kam ata 2 vëllezër dhe mos e ndje veten të ngarkuar. Ti ke 2 vëllezër. Ska lënë Zoti vetëm. Po pastaj lumturia ishte që 16 vjeçë merrni një mundësi shumë e mirë, ai audicioni i serialit dhe Zoti t'i shpërblen, vonon po nuk harron. Po ka patjetër. Edhe nisesha nga gjimnazi me autobus, shkoja, qull ndjes, po prova të gjitha, po bë. Kështu që faleminderit, kaq ishte. Bravo. 80 ka poshi. Unë e thash atë sepse mua si fëmijë, pastaj mos kalojmë për shkak të këto familjarët, të këto... Shiko, familja është është brenda familjes se cili ka detyrë. Pra, Andrea do presi ti sallat, për të tamë shëndetshëm. Adoni sallat Si me jemi supë, nga... adoni bëjteni nudë. Prandaj ekziston familja. Për nudës, Për këto gjëra me thëmë drejtën, e kemi ne supa nuk bëna, vëna supa? që kemi ngel. Domethënë akoma që tjetë familje. A do marrish sallat pak? Po shumë. Na kanë edukuar. Po. Bukur ka lënë. Nuk kemi kështu që 18 vjeç që i ka nga shtëpia. Unë e kam mendje ke mami im jam këtu. Dhe ne rast mua që jam këtu dhe po kujdes mamën time. Që ajo ka motra, është me motrën, e kupton? Merr diçka dhe Vetë gjegja akoma. Ose për gocat, po gocat e mia 27 njëra. Ja të rritura. Edhe unë prap them, Si mund të shpangin mushkajt, ose një shkollën me këto. ato, po nuk doja t'i prekja ato, sepse mbase hy në një... S'ke qaj prek, i ke prek, ti ka t'i gjua gaja to. Po. Nuk e di, të me thënë. Më falë. Po. Dhe të ndalohet, sepse arsyet ekonomike janë fakt ke gjithë. Prekin çdo E këmbë kupton, nuk është një gjë na kanë prekur. Gjithë. e veçantë. E tregova gjithë sikletën, që ajo mami im ka thënë mos, E ke gabim, ti ke marrë çmimin e parë pikërisht se ajo
ka ardhur me ty dhe kalon, ç'a ndodh? Të bën një Para vit një më të suksesit madh, e kupton, ka gjithmonë një sakrifis madh. Sa më e madhe sakrifica, aq më i madh është suksesi. Sa më i madh guximi, aq më i madh është suksesi. Sepse me guxu për gjona të vogla, e kupton, nuk është nej, e kupton, bën një gjë thua atje më rehat këtu dhe që të ecësh një jetë duhet bësh kapërcime të jashtëzakonshme që të harrish ta kesh. Pse? Sepse është i Zot nol që i shef sakrificat, i shef të gjitha. Dhe kanë një shprehje që kam mësuar edhe po se bone për vete e bën për Zotin se ai e di ku ta jep. E vërtet. Kështu që kur Zoti shef që edhe unë kam pas shumë, e kupton, dëshira për me qenë, për shkak se isha një fëmijë, një në thojza, tradhtari, e kupton, pavarësisht se kisha anën e mamit që e justifikoj, e mbrojsha atë pjesë, po ama jam eliminu nga shumë gjëra, se unë kam qenë shumë i talentuar, kam qenë futboll, kam qenë në atletik, kam qenë në teatr, ka gjithdo radiodramatizimet që jam pas bo atëre në radio, ka pas si tush radio drama, po themi, që u inqizoshin atje dhe u jepshin çdo ditë në drek për kalamaj, pastaj jepshin në darkë për ndajkat premteve kur ka qenë. Dhe më ka qellu dhe mu që jo me hy, domethënë nuk hysha nga ajo në herë kur u ashpërsohej për shembull kjo luftë, për kam qenë i vogël. Imagjino ke këto për fëmijë. Hysha më fuste profesori dhe nga hekrat e televizionit, nga ajo dera midis radio televizionit dhe kësaj që ka përceq, edhe gjej rastin ta falenderoj e ta përshnes Pal Shkezin. Nuk ta harroj gjithë jetën. I them vëllezërve të mi tani. I them, shikon çfarë se vapi keni bën me motos, i them tani për ndonjë gjë kështu. Boni tash i them prapë se do t'ju gjena gjë mirë prapë se tani janë, o Zot faleminderit, janë me punëra super të mira. Si babi, si gjithë. Duhet guxosh në jetë, edhe kur guxon me pastërti, bravo qoftë mamit. Të siguroj që nga neve ka në gjithë, shiko, dikujt i ndodh në një fazë të hershme, dikujt në një fazë të më vonshme, po gjithë secili nga ne ka drama në jetë të jashtëzakonshme. Do të thënë që ka një moment që është shumë dramatik.